Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Nuk e mbaj mend saktësisht kur fillova të ndjej veten të vetmuar brenda martesës sime. Nuk ka qenë një moment i vetëm, por shumë çaste të vogla që u grumbulluan pa zhurmë, si pluhur mbi mobilje që nuk i fshin më askush. Në fillim ishte me ato netët kur kthehej i lodhur dhe më puthte në ballë sikur të isha fëmijë dhe jo gruaja e tij. Pastaj ishin mëngjeset kur zgjohej pranë meje Vishej shpejt e shpejt dhe ikte pa më parë fare. Unë mbeta në shtrat, duke vështruar gjurmën e trupit të tij në jastëk dhe duke pyetur veten pse ajo afërsi që dikur na mbante zgjuar deri vonë, ishte shndërruar në një detyrim pa shpirt. Më mungonte ajo ndjesi e të qenit e dëshiruar, jo thjesht e pranuar. Më mungonte ai vështrim që të bën të ndihesh e bukur pa pasur nevojë të thuhet asgjë. E mbaj mend veten duke bërë përpjekje të vogla. Vishja rroba që e dija se i pëlqenin, rregulloja flokët ndryshe, i afrohesha me një buzëqeshje që më dilte gjithnjë e më e lodhur. Ai i vërente, por nuk i ndjente. Ishte aty, por jo me mua. Çdo herë që shtriheshim pranë njëri-tjetrit, ndjeja sikur po afrohesha me dikë që nuk më njihte më. Fillova të dyshoj tek vetja, te trupi im, te feminiteti im. I thosha vetes se ndoshta kështu janë martesat pas disa vitesh. Ndoshta pasioni është luks për të rinjtë, jo për gratë që ndajnë jetën, faturat dhe përgjegjësitë. Por brenda meje kishte diçka që refuzonte ta pranonte këtë si normale. Unë nuk doja perfeksion, Doja prani, doja ngadalësi, të ndihesha e parë, të ndihesha grua, jo si një pjesë e mobilimit të përditshëm. Dhe sa më shumë heshtja, aq më shumë humbisja zërin tim të brendshëm. Kur flisnim, fjalët e mia shpesh binin në tokë pa jehonë. Ai thoshte se donte familjen, se gjithçka ishte në rregull, por unë mendoja më gjatë. Dhe ndoshta kishte të drejtë ai, por unë vazhdoja mendoja shumë sepse ndjeja pak. Mungesa e ndjesisë të shtyn të analizosh çdo gjë. Më e dhimbshmja ishte se fillova të ndjej veten fajtore për dëshirat e mia. Sikur po kërkoja diçka të padrejtë. Sikur isha egoiste. U mbylla në vetvete dhe u tërhoqa. Në atë tërheqje u largova edhe më shumë nga ai, edhe pse Trupi ishte ende pranë. Një natë pasi ai ra në gjumë, unë qava pa zë. Jo për ndonjë debat, jo për ndonjë fjalë të rëndë, qava për atë që nuk ishte thënë kurrë. Për gjithë afërsinë që nuk ndodhi, për veten time që po më rrëshqiste nga duart. Atëherë e kuptova se nuk mund të vazhdoja kështu. Qëndrimi im nuk ishte durim, por ishte dorëzim. Dhe unë nuk doja të dorëzohesha nga jeta ime emocionale, Nuk doja të shndërrohesha në një grua që jeton duke pritur, duke shpresuar se një ditë dikush do ta shohë. Vendimi për t'u ndarë më trembi. Ishte i rëndë, i mbushur me faj, me frikë, me pyetje pa përgjigje. Por ishte i ndershëm. Nuk po largohesha nga ai për të gjetur dikë tjetër. Po largohesha për të gjetur veten. Kur ia thashë, pashë në sytë e tij habi, pastaj dhimbje. Më dhëmbi edhe mua shumë, por për herë të parë pas shumë kohësh nuk po gënjeja, as veten, as atë. Po flisja nga një vend i thellë, i lodhur, por i sinqertë. Sot jam ende duke mësuar si të jem vetëm. Ka ditë që më mungon rutina jonë, siguria, zëri i tij në shtëpi, por ka dhe ditë që ndihem më e gjallë, më e pranishme në trupin dhe mendjen time. Dhe kjo për mua vlen më shumë se çdo kompromis që më bënte të humbisja veten. Sepse, në fund ditës, kam mësuar se dashuria pa intimitet bëhet zakon. Dhe nuk dua të jetoj si zakon, dua të jetoj si një njeri që ndjen. Nuk e mbaj mend saktësisht kur fillova të ndjej veten të vetmuar brenda martesës sime. Nuk ka qenë një moment i vetëm, por shumë çaste të vogla që u grumbulluan pa zhurmë, si pluhur mbi mobilje që nuk i fshin më askush. Në fillim ishte me ato netët kur kthehej i lodhur dhe më puthte në ballë sikur të isha fëmijë dhe jo gruaja e tij. Pastaj ishin mëngjeset kur zgjohej pranë meje, vishej shpejt e shpejt dhe ikte pa më parë fare. Unë mbeta në shtrat, duke vështruar gjurmën e trupit të tij në jastëk dhe duke pyetur veten pse ajo afërsi që dikur na mbante zgjuar deri vonë, ishte shndërruar në një detyrim pa shpirt. Më mungonte ajo ndjesi e të qenit e dëshiruar, jo thjesht e pranuar. Më mungonte ai vështrim që të bën të ndihesh e bukur pa pasur nevojë të thuhet asgjë. E mbaj mend veten duke bërë përpjekje të vogla, vishja rroba që e dija se i pëlqenin, rregulloja flokët ndryshe, i afrohesha me një buzëqeshje që më dilte gjithnjë e më e lodhur. Ai i vërente, por nuk i ndjente. Ishte aty, por jo me mua. Çdo herë që shtriheshim pranë njëri-tjetrit, ndjeja sikur po afrohesha me dikë që nuk më njihte më. Fillova të dyshoj tek vetja, te trupi im, te feminiteti im. I thosha vetes se ndoshta kështu janë martesat pas disa vitesh. Ndoshta pasioni është luks për të rinjtë, jo për gratë që ndajnë jetën, faturat dhe përgjegjësitë. Por brenda meje kishte diçka që refuzonte ta pranonte këtë si normale. Unë nuk doja perfeksion, doja prani, doja ngadalësi, të ndihesha e parë, të ndihesha grua, jo si një pjesë e mobilimit të përditshëm. Dhe sa më shumë heshtja, aq më shumë humbisja zërin tim të brendshëm. Kur flisnim, fjalët e mia shpesh binin në tokë pa jehonë. Ai thoshte se donte familjen, se gjithçka ishte në rregull, por unë mendoja më gjatë. Dhe ndoshta kishte të drejtë ai, por unë vazhdoja mendoja shumë sepse ndjeja pak. Mungesa e ndjesisë të shtyn të analizosh çdo gjë. Më e dhimbshmja ishte se fillova të ndjej veten fajtore për dëshirat e mia. Sikur po kërkoja diçka të padrejtë. Sikur isha egoiste. U mbylla në vetvete dhe u tërhoqa. Në atë tërheqje u largova edhe më shumë nga ai, edhe pse Trupi ishte ende pranë. Një natë pasi ai ra në gjumë, unë qava pa zë. Jo për ndonjë debat, jo për ndonjë fjalë të rëndë, qava për atë që nuk ishte thënë kurrë. Për gjithë afërsinë që nuk ndodhi, për veten time që po më rrëshqiste nga duart. Atëherë e kuptova se nuk mund të vazhdoja kështu. Qëndrimi im nuk ishte durim, por ishte dorëzim. Dhe unë nuk doja të dorëzohesha nga jeta ime emocionale, Nuk doja të shndërrohesha në një grua që jeton duke pritur, duke shpresuar se një ditë dikush do ta shohë. Vendimi për t'u ndarë më trembi. Ishte i rëndë, i mbushur me faj, me frikë, me pyetje pa përgjigje. Por ishte i ndershëm. Nuk po largohesha nga ai për të gjetur dikë tjetër. Po largohesha për të gjetur veten. Kur ia thashë, pashë në sytë e tij habi, pastaj dhimbje. Më dhembi edhe mua shumë, por për herë të parë pas shumë kohësh nuk po gënjeja, as veten, as atë. Po flisja nga një vend i thellë, i lodhur, por i sinqertë. Sot jam ende duke mësuar si të jem vetëm. Ka ditë që më mungon rutina jonë, siguria, zëri i tij në shtëpi, por ka dhe ditë që ndihem më e gjallë, më e pranishme në trupin dhe mendjen time. Dhe kjo për mua vlen më shumë se çdo kompromis që më bënte të humbisja veten. Sepse, në fund ditës, kam mësuar se dashuria pa intimitet bëhet zakon. Dhe nuk dua të jetoj si zakon, dua të jetoj si një njeri që ndjen.